do të ndalemi tek ngjarja e vitit 2023. Meqense viti 2023 po mbyllet dhe duke shpresuar për një vit më të mbar që 2024 të ketë më pak fenomene të tilla si ky që do të transmetojmë tashmë në këtë moment, do të flasim pikërisht për lajmin e Liridona Adema dhe Naim Murseli, i cili ka qenë lajmi më i përfolur, më i ndjekur, më i kërkuar nga shikuesit dhe telespektatorët, por dhe më i madhi viti 2023, sepse ka qenë një nga ngjarjet e cila ka bërë jehon anën mban Kosovës, Shqipërisë deri në Suedin e Largët, ku në këtë vrasje nga bashkëshorti Naim Murseli për bashkëshortin Liridona Adema, e cila tashmë është e ndjera, u implikuan shumë personazhe të njohur, madje edhe politikanë dhe njerëz të fuqishëm e misterioz. Akoma nuk dihen motive dhe arsyet e forta të kësaj ngjarje, por pritet se çfarë do të ndodhë në ditët në vijim dhe të shpresojmë që viti 2024 të arrijë të sjellë të gjithë atë fundin e mirë për të gjitha personat që janë në mëdyshje se si do të përfundojë ngjarja e Liridona Ademaj, e cila u vra nga bashkëshorti i saj. Ky tashmë mund të themi që ka qenë lajmi numër 1 për vitin 2023 për faktin se ka qenë mjaft i klikuar dhe një lajm i cili ka qenë i paparashikueshëm për shumë persona të ndryshëm. Të shpresojmë që në 2024 të mos kemi të tilla ndodhi, të cilat do të rondisin mbar opinionin.